tani drejt për drejt me Kosovën, me psikologun Dorian Kresniqi, sepse në fakt duhet të themi që është një projekt konsultimi të mbjetuarve dhe familjeve me fëmijë të vrarë gjatë luftës 98-99 në Kosovë, një nismë Universitetit Prishtinës dhe Ministrisë së Kulturës. Zoti Dorian, mirëmëngjes, faleminderit që me ne. Mirëmëngjes dhe faleminderit për ftesën. Shumë interesante kjo nisma, si ka lindur ideja për të realizuar një bashkëpunim të kësaj natyre? Atëherë, çdo gjë që dokumentohet është më e vlefshme për historinë, është më e vlefshme për të pasur një matje të dëmeve, ndoshta ashtu të themi, që për pas ekonomike kanë qenë natyrisht dëme në njerëz, në emocionet gjallëve dhe kur është në fëmijë dhe në të pafajshëm natyrisht është edhe krim lufte. Kështu që gjithë këto dokumentime janë të vlefshme edhe për historinë që Kosova, historinë e re të Kosovës që e ka ndërtuar dhe në për cilën ne kemi kaluar me shumë mund të sakrifica. Kështu që një nisme e tillë, ndoshta mund të them me rezerva mirë, po është dhonuar pak, por sidoqoftë sahar që nisma të tilla ndodhin janë të mirë së ardhura dhe janë të vlefshme natyrisht. Si do të funksionojë ky projekt për memorializimin e fëmijëve të vrarë dhe të zhdukur në luftën e Kosovës? Pra përveç universitetit dhe Ministrisë së Kulturës dhe Rinisë, si është menduar, si do të realizohet? A ka filluar puna? Atëherë puna vetëm në organizim ka filluar, nuk ka, me sa kam informacion, nuk ka ende fillim në teren diçka të bëhet, mirë po natyrisht do Universiteti Prishtinës ka para parë që përmes stafit të tij akademik dhe përmes studentëve të realizoj projektin duke intervistuar, duke marrë fakte nga familjarët e personave të cilët janë vrarë në gjatë luftës së fundit në Kosovë. Pse e keni kanalizuar, po them, këtë dokumentim, megjithëse lufta në Kosovë ka shumë dokumente, ka shumë gjëra për t'u evidentuar edhe për t'u mbajtur shënim, për t'u lexuar, po themi, nga brezat e ardhshëm. Pse jeni fokusuar tek fëmijët? Atëherë fokusi i Universitetit të Prishtinës, ndoshta unë nuk mund të jem edhe i thirrur të flas në emër të universitetit, mirë po ideja pse mendohet që është bënë gjë e tillë, është sepse besohet dhe mendohet që fëmijët në fakt janë pjesa më fragile dhe më ndjeshme shoqërisë dhe natyrisht që dhe më dhimbshmja gjithmonë në luftra kur fëmijët janë të vrarë, janë të prekur nga lufta, është një sensibilizim do shtatë më i madh për shtetet e botës, për shtetet e rajonit, që të kuptohet e vërteta se çfarë realisht ka ndodhur në Kosovë, sepse nga ana tjetër Serbia ka bërë dokumentare, ka bërë filma të cilat luftën e Kosovës e paraqisin ndryshe. Dhe kjo nisme është mjaftë mirë së ardhur duke evidentuar, duke treguar saktë se çfarë ka ndodhur në luftën e fundit në Kosovë. Kështu që normalisht që duhet të dokumentohet ende më shumë, mirë po specifikisht këtë rast, këtë dokumentim do bëhet më shumë për, duhet të thonë orientimi ti do tjetë tek fëmijet e vrarë në luftë. E kuptoj, në fakt, Departamenti i Psikologjisë në Mosgaboj e ka ndërmarrë këtë nisme, apo jam korrekt? Okej, okay. Tingëllon pak çuditshëm në thonjëse, sepse një nismë të tillë mund ta merrte fare mirë Departamenti i Historisë, i cili ballafaqon, dokumenton fakte, i bën ato lidhjet, po themi, kronologjike, historike. Pse Departamenti i Psikologjisë ka ndërmarrë një iniciativë të tillë, e cila është për të përgëzuar? Atëherë unë mendoj që në çdo nismë duhet të ketë një ekip multidisiplinare dhe besoj që Universiteti i Prishtinës ka përfshirë edhe historian këtë pjesë ose në fakt mundet që në fund të projektit të mirën si të gatshme këto dokumentime. Unë besoj që psikologët dhe psikologjia gjatë viteve ka bërë një punë mjaftë madhe edhe në ndihmën e historianëve, sepse pas çdo lufte në fakt janë psikologët ata që merren me fëmijët, me familjet, me përmes organizata, përmes shoqata të ndryshme, dhe natyrisht ky dokumentim është i vlefshëm kur matjet janë të sakta, sepse këto matje nga ana e psikologëve bëhen duke përdorur metoda dhe strategji që përdoren në gjithë botën dhe natyrisht që këto do të jenë signifikante, pra do të jenë të rëndësishme për çdo kë që më vonë do të merret me historinë, me pjesën se çfarë ka ndodhur në Kosovë dhe gjithçka tjetër rreth saj. Ka një afat se kur pritet të përfundojë projekti dhe po themi të jetë gati për gjithë ata të cilët duan t'i referohen?
nuk e di saktë fatin e fundit, mirë po mendoj që është një studim dhe një projekt në fakt pak më longitudinal, është pak më i gjatë, i cili do merr pak kohë për arsye që natyrisht duhet bëhet identifikimi i familjeve dhe cilët kanë pasur fëmijë të vrarë, është një proces i cili merr kohë. Natyrisht që gjatë rrugës në projekte të tilla nuk mund të parashikohet çdo gjë sepse mund të ndodhë që të ketë vështërsi gjatë intervistimeve, mund të ketë vështërsi në identifikim të familjeve, kanë kaluar 20 vite dhe gjitha këto dhëna janë më të shtirë në fillim për të muar, kështu që nuk di sakt një afat të fundit, mirë po besoj që do të zgjas për të paktën 2 ose 3 vite. Pra do të marrë 2-3 vite kohë deri në realizimin final? Them prapë që sakt nuk kam informacion, për arsye se unë flas nga pjesa e psikologut i cili... është jashtë, mirë po nuk kam parë saktë një datë edhe në leximin e shpalljes së projektit, nuk kam parë ndonjë datë, kështu që ndoshta nuk jam edhe i thirrur që të flas për data të tilla në këtë stad. Aktorë të tjerë, po themi, që janë të përfshirë në këtë projekt, unë e përmenda pak Universitetin e Prishtinës edhe Ministrin e Kulturës, kur themi universiteti dhe studentët dhe pedagogët kanë rolin e tyre. Ka të tjerë persona të përfshirë, duke përfshirë në këtë mes edhe familjarët që tregojnë historitë e tyre, që dëshmojnë? Po, natyrisht do të ketë aktorë të ndryshëm, ndoshta jo të kyçur direkt, mirë po indirekt, sepse ministria dhe departamenti psikologjisë në Universitetin e Prishtinës kanë marrë këtë nismë, mirë po çdo nismë që merret mes dy palëve natyrisht që kërkon edhe ndihmë nga persona të tjerë. Kështu që besoj që do të ketë edhe aktorë të tjerë që do të luajnë rolin e tyre në këtë projekt, në këtë nismë e cila natyrisht që kërkon resurse humane pak më të gjera. Familjarët do të jenë natyrisht kyçur, familjarët e fëmijëve të cilët janë vrarë gjatë luftës, dhe natyrisht që do të ketë edhe pjesëtarë të tjerë, besoj që mund të ketë edhe historianë të cilët ndoshta kanë dokumentuar pas luftës, kanë identifikuar këto familje dhe të merren dhënat prej tyre që procesi të jetë më i lehtë. Mirë po, besoj që ndihma e çdo kujt do të ishte mirë të ardhur në këtë hap. Ndërkohë, nga ana tjetër është bërë një thirrje, po themi e hapur, është vendosur dhe një numër telefoni për të gjithë ata familjarë të cilët duan vullnetarisht të vinë edhe të tregojnë historinë e tyre. Si ka qenë fluksi i kërkesave, nëse e keni një informacion të tillë? Një informacion të tillë nuk e kam ende, mirë po me sa kam një informacion nga një kolegë i cili gjendet në Universitetin e Prishtinës, kanë filluar të ketë thirrje, mirë po besohet që fluksi do të jetë pak më vonë derisa informacioni, sepse normalisht një gjë e tillë është e mirë të ardhur, mirë po kur duhet të përballesh me ritregimin e historisë, mund të jetë pak si lloj e dhimbshme dhe ripërjetimi i ngjarjes, kështu që njerëzit natyrisht duhet që informacionin ta përpunojnë një herë që një gjë e tillë po bëhet në Kosovë. Prandaj pas përpunimit të informacionit dhe normalisht marrjes së vendimit do pritet që të ketë një floks më të madh të thirrjeve. A ka patur skepticizëm tek grupi punës, dua ta quaj kështu, që shumë familjar ndoshta nuk do të jenë të gatshëm për të treguar ngjarjen e tyre, sepse sikurse dhe ju that, ripërjetimi i atyre momenteve të vështira është prekës, njerëzit mendohen mirë, maten dy herë po them, për të treguar humbjen e fëmijës, zhdukjen e fëmijës, është gjëja me shtrenjtë dhe ta humbasësh është shumë e dhimbshme. Ripërjetimi ndoshta ndonjëherë është edhe më i dhimbshëm. Ka patur skepticizëm në grupin e punës që ky projekt nuk do të shkojë ashtu siç duhet? Ose do të ketë vështirësi të mëdha? Po, në çdo projekt që bëhet, nuk flas vetëm specifikisht për projektin, por në çdo projekt ka pritje të tilla, ka edhe një lloj të ndoshta të asoj të mendimi se sa do tjetë e vështirë këtë proces dhe si mund të i bindim, do shta ashtu mund të them që një gjë tillë të bëhet. Unë mendoj që në Kosovë njerëzit deri tani kanë qenë të gatshëm të bashkëpunojnë për evidentim të ngjarjeve të tilla dhe të historisë, pra ne mes dhimbjeve dhe krenarisë deri tani kemi treguar se çfarë ka ndodhur në vendin tonë dhe mendoj që një pjesë e madhe do të marrin pjesë, natyrisht që raste do të ketë cilë do të hezitojnë për arsye se ne e dim që ka njerëz cilët nuk i kanë trajtuar, nuk janë marrë me pjesën e traumës,
cilët lufta i ka shkaktuar dhe natyrisht duke ruajtur shëndetin e tyre mendor dhe mirëqenien e tyre mendore, mund të ketë hezitim që të marrin pjesë natyrisht në këtë studim. Dua të ndalem pak tek studentët, besoj ka dhe student psikologjistë të cilët do të jenë pjesë e këtij projekti. Si e kanë pritur ata këtë sfidë? Sa gati janë? Atëherë, zakonisht në Kosovë, kur nisma të tila bëhen, studentët marrin pjesë në trajnime para prakë të cilat i përgatisin ata në mënyrë që të performojnë sa më mirë në projekte të ndryshme. Njët ka qenë me herët në nisma të tjera të cilat janë bërë, dhe mendoj që nuk do të jenë student vetëm, mendoj që do të jenë student masterit, po ashtu do të ketë student vitit të tretë cilat janë më të gatshëm dhe më të përgatitur në mënyrë që të performojnë sa më mirë, por natyrisht do të bëhet edhe një përgatitje e tyre nga ana e profesorëve të universitetit të departamentit, më falni, të psikologjisë në Universitetin e Prishtinës, dhe kështu mendoj që do të ketë një performim më të mirë nga ana e tyre. Unë ju falenderoj shumë për kohën që gjetët, ju uroj suksese dhe besoj do të kemi edhe lidhje të tjera për të mësuar ndoshta si ka ecur projekti, cili është numri i personave, po themi, të identifikuar për të patur pse jo edhe një regjistër të plot të gjithë fëmijëve të cilët fatkeqësisht kanë humbur jetën apo janë zhdukur gjatë luftimeve në Kosovë në vitet 88-99. Faleminderit edhe juve për ftesën, natyrisht gatishmëria ime është gjithmonë dhe çdoherë në mënyrë që të informohen sa më shumë njerëzit. Faleminderit edhe juve për temën, sepse natyrisht që është lajmi mirë kur në Shqipëri kemi informacione më shumë sa i përket luftës së fundit në Kosovë dhe shpërndarja këtyre informacioneve nga media natyrisht që është punë e madhe dhe për cilën ju falenderoj shumë. Është detyra jon. Faleminderit edhe punë të mbarë.